Një pjesë e madhe e familjeve të mbetura pa shtëpi nga tërmeti 26 nëntorit në Manas si stretë vetme kanë kontenieret në këto ditë vështira janari. Disa të moshuar shprehen se jetesa në kontenier është tetë e vështirë dhe gjithçka po përballojnë vetëm me lekët e pensionit. Na duhen një gjatë groft, na duhen me hangër një gjellë groft. Mm-hmm. 100.000 lekë pension kam. Burrin e kam smun, e kam të operu për zemër, pret më operu për tëmpë, e kam me gullë prapë në veshka, e kam me ulqë në stomak. E vështirë, po, i në mësuhë me bukë pra bukë, me ujë pra ujë. Qëfar kërkoni nga shteti, kërkoni një... Shpijet, që tërgjohë jo, shpijet. Nga kinat meta sa dush, po, meta tërën e në shpijet. Ka nga ta që thonë se në kontenier, është më mirë se qëtoni në qadra, dhe rrinë me shpresën se një ditë të ofrohet një stre për të jetuar me familjen. Bërë qalë, si me qadrë nuk jemi, por kemi shpresa i shala vendore për të nëshu në jabin hyrja këte dumë. Një stre, vetëm këte. Asi, gjotja të dëhajme të që kemi, vetëm dumë stre. Festat e fund vitit i kanë kaluar në kushtet e vështira, dhe askush nuk është kujtuar për ta, thot kjo e moshuar. Asi, jo, me tonë. Pra vetëm me shpenzime të uaj, me pensionin të uaj. I pensionin 100.000 lekë kam nana. S'kam tjetër. Stërhimi, nuk duhem tjetër. Se pa bëj nani lukë gjellë atë. Keqe mirë, ma... Dahajmë i vakë... I vakë bukë dahaj nana. Ma i pikë qumë, shë në eshtë. Pra në kushtë shumë vështira edhe po gatuani, po hani, po në vështirë. Non, normalja, rjetë këtu, 4 vetë. Pak më largë zonës, ku ndodhen kontenirë në Manës, jeton dhe familje Lasku me 7 antar, të cilve, përvërsisht krye familjarit të sëmur, askush nuk ka ardhur për t'i par nga afer. Nes nga ka pas një, as nim, as pako, as një zha. Na imi, a flenë ka lamajt në qadrë, se pri frikës, se mësi se shpia mrena, flenë në qadrë. Unë me plekun këm betë mrena. Apelin për shtetë i këm në ven nim, janë një kështon kanë të njerë, janë një zha në vetë dërë, më në lanë rrugë të madhe, se unë janë rrugë të madhe vetë i shtati. Pran Manzës, ndodhet Kulla, fshatën të cilin, tërmeti 26 nëntorit në zorit e pabanueshëm, këtë palat peskatësh dhe dhjetra banisat të tjera. Familja Shehu, që prej ditës si shtëpia atyre u shpalle pabanueshme, vijon të jetojnë në këtë stret të improvizuar, pavarësisht temperaturave të ulta. Thjesht një rimorgo që kam sevuar për të ndëtur sa më ngroft këtu, edhe më i sigurt ndaj edhe tërmeteve, po edhe për ngroft, sepse s'kemi ku futemi. Kështu është shumë e vështirë. Edhe fjetja, mjafton ajri i ftoft që futet këtu, se detyrimisht kjo nuk është hermetike. Kryefamiliari shprehet se deri më tani asnjë ndihmë nuk i është ofruar, përveç kësaj çadre para pak ditësh. Se të kërkosh një kontenier, sipas ti, konsiderohet luks.